po dëgjoni kënga juaj në Radio Shkodra. Hasan Preza dhe këngët e tij të shkruara. Kush është Hasan Preza? Ka lindur në vitin 1904 në Shkodër, në një familje të thjeshtë qytetare në lagjën Tudas, por pjesën më të madhe të jetës së tij e kaloi në lagjën Doce. Këto dy lagje të vendosura në pjesën veri perëndimore të Shkodrës kishin karakteristika të përbashkëta në shumë drejtime, por veçanërisht njiheshin si qendra hengu shkodran, ku ishin krijuar grupe të cilët këndonin vazhdimisht këngët e bukura të qytetit dhe prej ku kishin dalë edhe shumë këngëtare instrumentist popullor. Që i ri, përveç profesionit të kupustarit, të cilin e mësoi mirë, u dashurua edhe pas këngës shkodrane dhe u bë pak nga pak një nga pasionantët dhe krijuesit të MNZ të saj. Gjithë jetën ai ja kushtoi hengu shkodran. Dyqani i tij në Ndoce u bë qendër pune, krijimi dhe grumbullimi shokësh e bisedash të ndryshme, ku vendin kryesor rezinte pa dyshim kënga shkudrane. Në ntingu të ëmbël të kanarinës që mbante në kafaz, me ritmin që krijonte e goditja e që kishit mbi kullën e kupustarit, shoqëruar edhe me vishkëllimin e vetë Hasanit, u krijuan melodi e këngë kaq të bukura, sa që e rëndisin Hasan Prezën në pjedestalin e krijuesve MNZ të këngëve të reja shkudrane. Dyqanin e mbajti deri në vitin 1948 dhe pastaj hyri në kooperativen e artizanatit si kupucar dhe shëndroi aty deri në dalin në pension. Kudo la përshtypje të mira si njëri i ndershëm, punëtor i zgjedhshëm dhe shpirt mall. Me krijimtarinë e pasur që na ka lënë, ai është një krijues origjinal dhe me vlera të mëdha. Çekiçi i tij shpeshherë dëgjohej larg, por ai tingëllonte bute melodioz në momentet kur e kapte frymëzimi dhe vetëm kur andej kalonte një vajzë re dhe e bukur, ja mëshonte më fort që të tërhiqte sado pak vëmendjen e saj. E folmja e Hasanit me anë të Çekiçit në dukje Memece ishte tepër shpërthyese kur takohej me shoket e ahengut dhe u paraqiste atyre këngën e re. Hasan Preza shuhej për elegancën e veshjes në sjellje, me të gjithë njerëzit shkonte mirë, ishte gjithmonë buzagaz, megjithëse jeta nuk i shkoi ashtu e lumuar e pa trezime. I vdes vajza 17 vjeçare që i la një breng të rëndë të pashëruar. Më pas, i vdes edhe e shoqja që e deshi dhe e respektoi shumë. Këto qenë dy goditje forte që i tronditën jetën e shpirtin të artistit të vërtet popullor, por ai e ruajti ekuilibrin dhe i fshehu thellë në shpirt dhimbje të mëdha. Krijimtaria e tij pati dy faza. Në periudhën e parë kur si i ri dashuronte vajzën e kumshiut, një dashuri e heishtur e largët dhe pa shpresë, këngët Dashnor Tubana të gëzojmë sërët pranvera, shkoj e vi fluturim si zoke e tjerë, dhe në periudën e dytë ku mbulohen nga halët e fatkërsisë e jetës, këngët Në vetmi kam bet, Jemi dimnit tuj përcje dhe tjerë. Këto këngë shkrujoj në fund të regojnë qarë shpirtin e ti të vrarë, me gjitha të në jetu përposhte ishte optimist. Pasionin për këngën shkundrane nuk e ndau dirë në fund të jetës, si që dhe dutë shihet, prandaj historia vazhdanë. Kënga e pare dashurisë të ti të madhe. Në ato qastë kur vajza e re e mbuluar me qerqaf, kalon të qet pran dyqanit për të shkuar në Mejtep, së bashku me shoshit e tjere të mehadhes, a i e të rista atë me që kishin e vetë në shnej përshëndetje dhe adurimi, ati i ndizeshin shkëndijet e një frymëzimi që nuk e linin të qet. Ajo vajzë ishte bërë kështu objekti i trunditjes së vazhdueshme të ti, por dhe të nxitjes krijuese të pandërprerë si përpjekje natyrshme për të shpërthyer dhe shkarkuar nga vetja ndjenjat e fuqishme me të cilat ishte ngarkuar. Sa shumë ndjesi të këndshme që ka shprehur Hasan Preza në këngët e bukura që ka krijuar, dhe ato janë të shumta, po ashtu edhe origjinale, plot ndjenja, plot freski, plot bukuri. Të gjitha këngët që ka krijuar ai janë të kushtuara, pra vetëm një vajze. Është pak e çuditshme, por është e vërtetë. Po, vetëm një vajzë të re të cilën e kishte kumshije. Ajo banonte pranë dyqanit të tij të thjeshtë të këpucëve në lagjën Doce. Siç ndodh shpesh në rastet e tilla, kur shpirtra të ndjeshëm prej artisti, vuajtjet e tyre të brëndshme ua kalojnë të tjerëve nëpërmjet artit të tyre, ashtu edhe Hasan Preza nuk mund të mbante mbi supat të ngarkesë të madhe emocionale, kur duke vështruar nga dritarja, e shihte atë duke dalë nga shtëpia e duke shkuar në Mejtep, dhe shpërthente në një mënyrë të paparë, ashtu siç dinte ai, duke na dhënë disa nga perlat e këngës qytetare shkodrane, njëra më e bukur se tjetra, në secilën prej tyre shprehet dufi i një shpirti të trazuar e talenti i një mjeshtri të vërtet. Askujt nuk ja tregonte dashurinë e tij për vajzën e re të bukur, e mbante atë ndjenjë të ndrydhur
thellë në gjithë shënjën e ti, dhe vetëm kur ngarkohej shumë, nuk mund të mbante më, nuk mund të përballonte ato trazime të shpirtit, shpërthente në vargje e ndjenja për poetët më të mëdhej, dhe në melodi që mund të i thurnin e vetëm mjeshtrat. A shik të bana, unë ty më i lule, rezet si hana, në zemër mi prune. Është strofa e pare këngës e shik të bana, të cilën ai pak vite më vonë, më 1920-ën, mjeshtri Pjetër Dungu, me lejen e autorit, e titulloi Dashtunor të bana, në butimin e vet lyre shqiptare. Në këtë strofë të parë të krijuar prej tij, shprehet me mjeshtri ndjenja që e mundon, që i jep shpresë. Dashurinë e tij për vajzën e re e shoh si një tufë rrezësh të hënës në netët e kthjellta, që ajo ja sjellë e që i përshkruajnë zemrën e trezuar. Por kjo dashuri e penguar e mbështetur vetëm në një shikim të rradhë të largët, si në një siluetë që duket nga një vend të errët në një sfond me dritë, por të ndarë me perde, aty i duket si një rrezë drite që shihet prej larg. Por nga një herë ajo, kur sapo i afrohet, i duket si një angjëll që zbret nga qielli. Ky imazh i ri i saj, kjo pamje që aty ja ndriçon gjithë mjedisin përreth, por që e mbush me dritë e bukuri, e bën të shpërthej. Prej larg më shikove si rrezja e diellit, kur mu afrove si angjëll qiellit. Ky ishte vetëm një imazh që në shpirtin e tij të prisht, ju shfaq si në ëndër, që do t'a bëjë të vuaj shumë, gjithnjë, me sa dukej përjetësisht. Nuk ka asnjë shpresë se dashuria e tij do të trokasë sa do pak në zemrën e vajzës që do. Në sytë e tij të përlotur, prandaj shpërthen, duke mos e mallkuar, por përkundrazi, duke e uruar mbrojtjen e Perëndis. Tu kja sytë e mi po mrrin, më ka lollë dashnia, ta kesh më e mirësin, trujt Perëndia. Janë krijuar shumë këngë erotike në tërsinë e korpusit të këngës qytetare shkodrane, ka vargje me qindra më mira që i këndojnë ndjenjave të holla të krijuesve të tyre. Krijues për vasha që kanë dashur e që kanë një bukuri të rrallë poetike e një mënyrë mjeshtrore të paraqitjes së ndjenjave të holla të tyre. Por a ka shprehje më të ndjerë, por edhe më të dëshpëruar se vargu më ka lodh dashnia? Çfarë ngarkesë emocionale ka në këtë varg? Sa peshë ndjesish të holla e delikate ka mendimi që bartin këtë fjalë? Nuk duken si kur janë një sinteze të gjitha vuajtjeve e të gjithë cesërive që kanë dëshuruar e dëshurojnë edhe sot e kësaj dite. E pra, këtë varg, si të gjithë poezit e këngëve të ti, e ka krijuar një këpucar, një i pashkoll, që nuk ka ditur as shkrim as këndim, por që ka qënë artist në shpirt. Kënga Dashunor të bana, si një pastir me një shpirtit të vrarë, kërkon mjeshtri për të kënduar, për të përcjell ndjesitë e holla të autorit tek dëgjuesi i pasionuar. Duhet zë i fuqishëm e melodioz, por vlera e kësaj këngë nuk shëndron vetëm në tekstin e saj poetik. Ajo përfaqëson një gjendje të re që ka veçuritë veta në tërësinë e këngës shkodrane. Është mesi i viteve 30, kishte mbi 50 vjet që kishte vdekur reformatori i parë dhe më i madh i këngës qytetare shkodrane, Paluk Kurti. Ishin krijuar me qindra këngë të reja dhe që këndoheshin gjithandej. Por kjo periudhë e një rilindje të themi të re të kombit ton, kur kishte ardhur koha për një zhvillim dhe emancipim të mbetejshëm të shoqërisë son, kur çdo element i saj po reformohej, dolën edhe artistë popullor që u bën pasqyrë kësaj faze të re të shoqërisë son. Një ndër më të njohurit e kësaj periudhe ishte Hasan Preza. Vetëm këtë këngë të kishte krijuar dhe do kishte mbetur në panteonin e këngëve shkodrane. Por ai e vazhdoi këtë krijimin e tij të parë me këngë të vjetra, njëra më e bukur se tjetra. Këtu qëndron edhe vlera e tij e veçantë si një reformator i spikatër e i madh i këngës qytetare shkodrane.